Një tregim nga historia më e re, jo shumë e re, po shekullin e 19. Në Amerikë, një njeri e ka pas emrin Houston. Houstoni sot është qytet në Amerikë i njohur. Në vitin 1830, në Kongresin Amerikan, e man një fjalim, në cilë fjalim, as njerë se përdorë një fjalë dy herë. Dhe i magjepson të pranishmin në atë kongres dhe në atë të bim, dhe arrin sukses që lufta e banorve të rritë Amerikës me vendast që quen Indian, dhe të qetësohet edhe të nalet edhe të fillon të zhvillohet Amerika në këtë formë që e merë. Andaj, pas të fjalimit dhe këti suksesit, e thret kryetari Amerikan një asaj kohë, dhe i thot, Teksasi është pjesë e Meksikës. Thot, kurse ardhmëria Amerikës është e lidhën me Teksasin, edhe kjo është e vërtetu me pasesin Teksas është nafta. Mirëpo, ata kanë studime dhe kanë informata para prake, thot, Teksasi është pjesë e Meksikës, ardhmëria Amerikës është e mvartë për Teksas. Andaj, kërkoj për teje që të shkoj të bësh pjesë të Amerikës Teksasin. Thot, nuk ka problem. Thot, unë e shkoj, mirëpo, mje pare dhe mje për njerëz me veti. Thot, s'ka as pare, as njerëz. Vetë kemi shku. Vesh kam i të dhonë dy njerëzi, rrugës me të përcjell, dherëte, dhe më dhënë, është lumi Mississippi, e kalon lumi në Mississippi, edhe pastaj shkon në Texas atje vetë. Edhe si të dishti, si të munështi, e këthen atë popullë dhe atë vend që t'i bashkëngjitit Amerikës. E pranon këtë detyrë, shikoni, e pranon këtë detyrë, me shku vetë në Texas, edhe me punua që ta bindë dhe popullë në Texasit, të bëjnë revolucion kundër Meksikës, e të i bashkëngjitin Amerikës. Thot, e pranova këtë detyrë dhe këtë obligim, edhe shkove e hapa një zyre të avokatit në Texas. Derisa u shëndrova në prokuror publik në atë vend, edhe filloja me punu me popull. Edhe ndihmojsha popullin në problemet dhe të lashtet e tyre që i kanë. Derisa fillu njëzit me mdasht, edhe me e pëlqy dhe më thonë vendimet edhe qëndrimet e mija. Fillova one me i zgju popullin me kërkue pavarësi nga Meksika, me fillu lëvizin e pavarësis, edhe dëshiren për t'ju bashkangjit dhe më shtetëve të bashkuarat të Amerikës. Dhe të kështu, dhe më në disa vjetë, punoj në këtë drejtim derisa u filloj revolucioni, u dam Teksasi për Meksikës, edhe shprehi dëshiren e bashkimit me shtetëve bashkuarat të Amerikës, edhe pas disa viteve, erdh ajë dhe më thonë, tek kryetari Amerikës ja dorëzoi qesin e Teksasit duke mos harxhu asnjë dinar dhe duke mos vra asnjë njeri në këtë luftën e tij që e boni për të bashkëngjitur Teksasin domthon Amerikës. Dhe që fshehin falëndrimi të këtij kontributit të madh që boni Houstoni, ata e emërtuan një qytet me emrin e këtij që hala sot kësaj dite njihet si qyteti Houston. Don kjo është shembull se si një njeri kur ka vullnet dhe entuziazëm dhe dëshirë ka mundësi me dhënë kontribut shumë të madhë. Edhe me bo revolucion me plot kuprimin e fjales, pa pare edhe pa njerës. Se na kur folim me zvete e shpeshere, për dhe pun të mdoja, shka themi, valle me pas pare letësht. Për këtë pun duhet pare. Jo, vlazni. Për këtë pun të tona, fillimisht duhet vullnet. Vullneti është në zemër. Vullneti është shpirtin tanë. Nëse ti ki vullnet, ka mundësi me bo shumë. Edhe se cili pineve që pak ndo njeri ka bo vaki me pas zorë matë madhë, e ka pas e qfar fuqia e posedon, po dhejra ditë se ka ditë. Ande sa ma shumë që ki zorë e presion e ngushtim, aq ma shumë e mërvesh qfar takat i ki e ti. A ma ku ditë është në bolloke dhe të mira, ku këti ki ha zërti, nuk e ditë se qfar mundësia edhe qfar kapaciteti edhe qfar resurse ki ti në vetën tonë.